Të dashur bashkëqytetar, sot kemi marrë disa lajme jo të mira. Virusi ka përparuar duke krijuar vatra të reja në disa qytete të vendit. Vetëm një rritje lehtë e numrit testimeve na konfirmoi se sa më shumë testet bëhen, aq më shumë të infektuar zbulohen. Në Tiranë, në Kruj, në Laç, në Shkodër, virusi ka prekur disa qytetarë të tjerë. Shumica e tyre janë zonja dhe vajza që punojnë në fasoneri. E kam thënë dhe e kam përsëritur shumë shpesh këto 5 javë, se fasonerit janë ndër vatrat më të rrezikshme për përhapjen e shpejtë të virusit. Pak ditë më parë ngrita shqetësimin se në një fasoneri në Shkodër punonjësve nuk u është bërë testi, megjithëse një nga kolegët e tyre rezultoi pozitiv. Rasti i Krujës, i publikuar sot media, është po ashtu shumë shqetësues. Tre zonja janë konstatuar të infektuara në një fasoneri në Kruj dhe njëra prej tyre ka infektuar edhe të birin. Ndërkohë, raportohet se nga Kruja infeksioni është përhapur edhe në Kurbin. Dy zonjat e tjera punojnë se në një fasoneri po në Kruj janë të infektuarat e para të raportuar sot në Kurbin. Aktualisht nuk ka asnjë informacion nëse janë testuar punonjësit e tjera të fasonerive në Shkodër dhe në Kruj. Nëse janë testuar personat e kontaktit të këtyre punonjësve. Nuk kemi informacion zyrtar për këtë, por nga ajo që raportojnë mediat në Shkodër, Kruj dhe Kurbin, atyre thjesht u është kërkuar të vetë izolohen. Kjo e rrit edhe më shumë rrezikun e përhapjes nëse dhe punonjësit e tjera janë të infektuara. Rasti përhapjes nga fasoneria Krujës në dy zonat ndryshme në Kurbin është një këmban alarmi. Opozita e ka patur informacionin e infektimit në fasonerinë e Krujës që dy ditë më parë dhe kemi informuar autoritetet në mënyrë institucionale në minutat e para të marrjes së këtij informacioni. Është për të ardhur keq që qeveria vepron me shumë vonesë. Ajo është e prirur të mohoj dhe pastaj të veproj. Rastet e infeksionit në fasoneri dhe përhapja e tyre me shpejtësi të frikshme kërkon ndërhyrjen urgjente nga qeveria. Është në përgjegjësinë e qeverisë të ndaloj përhapjen e virusit tek qytetarët. Nuk ka më kohë për refuzime kokforta pa argumenta. Qeveria duhet të urdhërojë më njëherë mbylljen e fasonerive në të gjithë vendin. Bashkë me to duhet mbyllen të gjithë vendet me grumbullimet mëdha punojësish. Qeveria duhet të shoqërojë me masa konkrete për mbështetjen financiare të punojësve dhe biznesit këtë masë. Në të kundërt, ajo jo vetëm bëhet përgjegjëse për rrezikimin e jetës dhe shëndetit të tyre, por çon dëm sakrificën e gjithë shqiptarëve në këto 5 javë izolim. Është domosdoshme që autoritetet mundsojnë pavonesë testimin e gjithë punonjësve në fasoneri të prekura. Kjo jo vetëm ndalon përhapjen e virusit, por ju jep siguri punonjësve për shëndetin e tyre dhe të familjarëve. Duke marrë këto masa, mbylljen e fasonerive, testimin, gjurmimin, mbështetjen financiare, mundsohet shmangja e rrezikut për infektimin e 70.000 qytetarëve. Kjo ka një faturë financiare jo më shumë se 15 milion euro. Ky fond mund të çlirohet direkt nga anullimi i 3 koncesioneve për inceneratorët. Vazhdimi i përhapjes virusit në këto momente, që sjell si pasojë zgjatjen e izolimit të qytetarëve dhe të bllokimit ekonomisë, do të na kushtojë shumë më shumë se sa paga e këtyre punonjësve sot. Shëndeti i qytetarëve dhe ruajtja e vendeve të punës duhet të jenë prioriteti numër 1 i qeverisë.